Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nga sot, lukthi nuk do të jetë më problem për ju. Kjo përbërje bën mrekulli për stomakon. Recet lëngshme që pjet kundër problemeve të lukthit dhe urthit. Ky ilaç natyral është shumë efektiv dhe i botuar nga një grua e cila kishtë probleme me lukthin. Ky acid shkon deri në ezofag dhe shkakton, ndezje dhe iritim, gjë e cila mund të zvogëloj madhëstin e rajonit të ezofagut, të njërurit e zërit, të kolla, të vjellurat, asma, dhëmbët e prishur, janë tisa nga simptomat e aciditetit. Nga kjo gjëndje rezikoni të fitoni kancer në ezofag. Gjetja shkaktarit të aciditetit është qelë i si shërimit të ti. Njërësit të cilët janë mbi pesh apo më të vjetër, kanë më te për prirje për refluks acidik. Aciditeti mund të shërohet, ja disa nga i lachet shtëpijake, që mund të ndihmojnë me këtë qëllim për e nevojshëm janë një patate dhe një mol. Së pari, la një mirë pataten dhe molën dhe pastaj qëroni ato. Shtry një lëngu në patates duke përdorur një shtrydhës dhe frutash, ose grinja të dhe kulojni për mes garzës. Përdorini një të njëtën procedur për molën, përzjeni lëngjet në një gotë. Kjo përzjerje duhet të pihet dyherë në ditë, Sa her që ky lëngë shtëpiak duhet të pjet një orë para vakti tuaj, ju do të vini re rezultate pozitive shumë shpejt. Thartira po refluksi acidik është e njohur si urth, është dhimbja që ndjeni në gjoksin tuaj për gjatë fytit tuaj. Kjo së të mundje ndodhë kur lëngjët e përzira me përmbajtja acidike, që vinë nga pankreasti apo ushqimi, kthehet prap në ezofag. Ky acid shkon deri në ezofag dhe shkakton ndezje dhe irritim, gjë e cila mund të zvogëlojë madhësinë e rajonit të ezofagut, të ngjirurit e zërit, të kollat, të vjellurat, astma, dhëmbët e prishur janë disa nga simptomat e aciditetit. Nga kjo gjendje rrezikoheni të fitoni kancer në ezofag Gjetja e shkaktarit të aciditetit është qelsi i shërimit të ti. Aciditetit mund të shërohe dhe ja dista nga i lachet shtëpijake që mund t'ju ndihmojnë me këtë qëllim. Lën aloe vera Aloe vera mund të ndihmoj në ullin e përmbajtjes acidike në stomak dhe në largimin e spazmës të stomakut. Pini të pak të 50 gram në ditë Zgjit një lëngu në aloe vera që nuk është i procesuar. pasi që lëngu i procesuar ka efekt më të zbejt në organizëm. Lëngu i limonit Zvogëloni simptomat e aciditetit duke pyr një gotë me lëngë të freskët të limonit dhe një gotë ujtë të ngrotë. Në mëngjes, para ngrënjes, ju duhet që të konsumoni këtë lëngë Kjo gjë do t'i balancoj nivele të aciditetit në stomak dhe do të promovoj tretje më të mirë. Soda e bukës është një nga ila që që ndoshta nuk ka shie të hishme, por sigurisht që është efektiv. Paras të të shkoni në shtrat, pini një përzirje të ujt me sot bukës. Kjo gjë do të balancoj nivele të uajat dhe alkalineve. Përzirja përbëhet nga një lukë qaj me uj dhe sotë të bukës dhe një gotë me uj. Humbje e peshës Kur fiton një peshë po sa qërjisht në pjesën e barkut, aftësia e muskulit shtrëngues të esdofagut do psohet, gjë e cila e pengon muskulin të pengoj atësidit e stomakut të futen në esdofag. Dhjami të e përt në stomak Mund të shkaktoj shtypje të padoshiruar, gjë që mund të shtyje aciditetet të rrjedhin lartë, po sa qërisht kur jeni të shtrirë. Mund të zvogëloni simptomat e refluksit, gastroezofageal dhe të ulni prodhimin e acideve, duke humbër të pak të në 10% të diamit në trupin tuaj. Largimi ushqimeve acidike Kjo ndoshta nuk do e largoj problemin tuaj me aciditetin, mirë postigurisht që zvogëlon, ashtë përsti në simptomave. Largimi ushimeve të tila si kafeina, indyra, djami dhe ushime të tjera të pasura me acid, do të largoj pak si kleti në stomakun tuaj. Qumshti i fëtot Qumshti përmbanë sasitë më dhatë të kalciumit, që ndihmon në ullin e prodhimit të acideve në stomak dhe të absorbojt e pritësën e tyre. Kjo gjë do të ull simptomat të aciditetit të tepërt. Bananet Bananet janë një burimi mirë i potasiumit dhe kjo gjë ndihmon në reduktimin e prodhimit të acideve në stomak. Në këtë bim ka komponent që e rrisin prodhimin e mukozës në stomak, e cila kryon një shtres mbrojtje në muret e stomakut për të parendaluar dëmtimet nga acidet e forta. Gjithashtu, ju mund të provoni këto qajra. Një sistemi shëndechëm tretës nuk ka nevoj për pje të gazduara apo ushqime të shpejta e të përpunuara. Lista e pjeve dhe ushqimeve që duhen shmangur në të mirë të sistemi tretës është e gjatë. Gumëzhimat e stomakut, dhimbe e kontraktimet janë ndër të reguesit e problemeve me këtë sistem. Në këtë artikul do të mësoni për 4 qajrat më të mirë të cilët të ofrojnë lehtësim të problemeve me stomakun. Këto qajra funksionojnë në një mënyrë perfekte kundër fryërjeve, gazdrave dhe dhimbjeve. Qaj në nëgjikut Në nëgjiku në ka aftëstit të shëroj stëmakun nga trazirat, a i eliminon fryërien, regulon tretjen dhe largon gazrat nga stomaku Një studime Universitetit të Merilandit ka zbuluar se në nëgjiku e nëzit të mthin të prodhoj lëngje që tresin i ndyrnat. Qaj në nëgjikut është ndosht a i vetmi që mund të pjetë regullisht edhe gjatë ngrënjes. Për një filxan me qaj, ju nevojite të zdjeni 7 dhe në 10 gjethe në në gjiku, ose një luk qaj në në i tharë në 250 ml ruj. Nëse dëshironi, mund të shtoni mjaltë. Qaj i farave të koprës Si pas të dhënave, farët e koprës janë ideale në trajtimin e njësër problemesh me tretjenë. Këtu përfshiet urthi, fryrjet, munges a oreksit dhe dhimbjet e barku të këtë miturit. Për përgatitje në këti qaj mund të zdjeni një luk qaj me kokrat e bluara të koprës në 250 ml uj dhe tapinja të regullisht. Qaj e gjengjefilit Gjengjefili përdore gjithmonë kundër fryrjeve dhe dhimbjeve të barkut për përgatitin e këti qaj ju mund të zdjeni. Dy luk qaj me gjengjefil të grirë në rende. Gjengjefili duhe që të zdjej për 3-5 minuta në 250 ml uj. Nëse nuk ju pëlqen shia, qajn mund të përsturoni me pak mjalt dhe limon. Limoni mund të shtojt në gjdo qaj, sepse ull nivelin e aciditetit. Qaj e shilë Qaj e shil përshkruhet si një nga qajrat më të shëndecëm për njëriun. A i përmjërson kujtesën, shkatoron që lizat kancerogene dhe parendalon diabetin. Qaj e shil është i pasur me antioksidant të cilët përmjërsojnë metabolizmin, ullin tensionin e gjaku dhe ndihmojnë në rënjë në peshë. Ju duhet një lukë qaj me gjete të thata të qaj të shilë, në 250 ml ujë, Bimët për qajra i blini në farmaci bimore ose në pikat, ku shitën produkte bimore organike. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.